Detajet e reja janë zbardhur në lidhje me ekzekutimin e 58 vjeçarit Renato Hoxhaj, mëngjesin e sotëm në lagjen Hero Çakëri të Vlorës. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 6 të mëngjesit kur Hoxhaj, i cili kthehej në shtëpi, është qelluar nga afër me 3 plumba, 2 në kokë dhe 1 në kraharor, në hyrje të banesës së tij. Ai punonte si roje në një objekt ndërtimi pranë shtëpisë. Renato Hoxhaj nuk kishte precedent penal dhe njihej si një person pa probleme në lagje. Ai ishte i divorcuar dhe baba i 2 fëmijëve. Ka qenë bashkëjetuesja e tij ajo që ka dëgjuar e para krismat dhe gjetur trupin e tij, ndërkohë ka lajmëruar menjëherë policin. Një nga elementet kryesore që po hetohet është mundësia që autorët e kenë përdorur një rrugë alternative për të ikur, pasi ajo rrugë është pa kamera sigurie dhe në errësirë totale. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë pranë vendit të ngjarjes dhe ka nisur pyetje për disa persona, përfshirë një nga familjarët e viktimës, në përpjekje për të zbardhur rrethanat e krimit. Hetimet vijojnë për të identifikuar autorët dhe motivet e mundshme të ekzekutimit.